Shkova tani për mysafirin e parë në studio, ju kemi paralajmëruar që të ftuar kam zonjën Dea Venhari Draga nga Instituti D4D dhe të diskutojmë për sallonet e së martës të Institutit D4D. Është pra një nismë e këtij instituti ku në sallonet e tyre javore, një herë në javë do thotë, debatojnë tema të ndryshme, mund të jenë politike, ekonomike, shëndetësore, që kanë të bëjnë pra edhe me shoqërinë civile e të tjera, por për më shumë detaje do të kuptojmë nga intervista që do ta zhvillojmë. Mirëmbrëma Dea. Mirë se erdhat në Mirëmbrëma Rieta, studion tonë. Faleminderit shumë për ftesën, mirë se u gjeta. Edhe sot keni pasur një, me që është e martë, keni pasur salonin e radhës, dhe thot me temën e caktuar që keni përzgjedhur, por është anulluar. Nuk ju ndodhë shumë shpesh të anulloni temat të cilat i paralajmërani. Pse ka ndodhur? Ne Sallonet e së martës do thot i organizojmë gjithë të martë që 3 vjetë edhe për shumicën e këtyre saloneve, për gjitha këtu salone e zgjedhim nga një temë që është shumë e rëndësi për publikun, për qytetarët, ose që është aktuale, do thot gjithsesi do tjetë një temë shumë e rëndësishme, për cilat ne iftojmë panelist, 3 panelist, derin 3 do thot, që janë ekspert ose njës shumë të mirë të asaj fushë, të cilët vinë për diskutuar për atë temë dhe kemi pjesëmarrës nga fushat ndryshme pri artistëve e deri tek mjekët që vinë të diskutojnë salonet tona. Edhe do të thotë jemi mësuar me një lloj perfeksionizmi të diskutimit. Jemi bërë perfeksionist në mënyrën e organizimit të diskutimeve publike. Dhe në atë moment kur e shohim që diçka nuk po shkon siç duhet, nuk i kemi ndoshta ose mjetet ose rrethanat e tjera, atëherë vendosëm që më mirë ta ruajmë për ndonjë datë tjetër kur janë të gjithë pjesëmarrësit e gatshëm. Se sa ta mbajmë shkele shka. Po, kur flasim për sallonin, ta lëmë për shtypjen që mund të jetë një sallon i shtëpie, po një farë mënyre është një ambient i tillë, ku komoditeti është i tillë, mund të jetë të gjithullur, mund të pinë diçka, por njëkohësisht edhe të bëhen pjesë e debatit. Na e sqyga këtë në detaj. Është, sallonet janë diskutime jo formale, për këtë arsye quhen edhe sallonet, nëse nuk gaboj, edhe nuk gaboj, që sallonet rrjedhin nga kultura franceze, kur në një vend, në një salon shtëpie, janë mbledhur njës shumë të mirë të temave caktuara dhe kanë filluar të diskutojnë rreth një çështje që i ka brengosur qytetarët. Edhe prej ati saloni, pastaj është munduar që të ndikohet në vendimarje. Do të kjo daton qysh nga para shumë vitesh, por edhe ne, me salonet tona, po mundohemi që të ndikojmë në vendimarje dhe diri tash kemi pas disa rezultate. Këto salonet janë pa prani të medjave, për atë arsye dhe kurftojmë personalitetet të cilët kanë poste më të rëndësishme, vinë ndoshta edhe më letë, se nuk e kanë atë rehatin, se ne duke pirë kafe dhe diskutojmë. Kështu që e kemi pasur ndoshta vlen të theksohet. Ma të rëgot temat të cilat unë i kam përcjellur vazhdimisht, do thot nga se më vinë edhe njoftimet të cilat organizoni ju, por kryesisht i përzgjedhni temat që janë aktuale, që kanë ndikim në shoqërinë tonë, apo edhe me ndonjë propozim i diskutoni këto tema? Po, kemi pasur për shembull temën për ligjin për Prishtinën, që nuk ka qenë aktuale as pak në këtë kohë, por ka qenë dita 27 nëntori, ka qenë dita ndërkombëtare e qyteteve, edhe atë në arruan ndërmend që ka pas me u diskutu një leqë për Prishtinën, po ende nuk është vënë funksion, edhe atër vendosëm që me mbajt një salon me pyqen se qëfar për ndodhë me këtë leqë. Me njëherë pas këti saloni, pas një jave maksimumi, me njëherë kanë filluar reagimet edhe nga shoqëria civile, edhe nga gazetarë, të shumë që kanë shkruar pas taj artikuj vetë, pa i angazhuar ne, në lidhje me atë se qëfar për ndodhë, në të vërtet me ligjin për Prishtinën. Pas taj e kemi marrë dhe një lajmë se po ka filluar diskutohet edhe
në institucionet ligjvënëse për këtë ligj. Kështu që tash vetëm po presim se kur do të hyjmë funksion ose kur do të diskutohet në kuvent për këtë ligj. Do thotë temat të cilat trajtohen në këto sallone të organizuara nga instituti zgjojnë kurrëshqen e qytetarëve. Po, e kemi vërejtë edhe këtë dhe kjo është një rezultat shumë pozitiv për ne, sepse për këtë arsye edhe organizohen sallonet. Në mënyrë që qytetarët jenë aktiv, të vinë në sallone sepse janë të hapura për gjithë. Kush mund të marrë pjesë? Do thotë mund të vinë kush dëshiron. Të gjithë ata që janë të interesuar dhe që kanë ndonjë argument për atë një temë e cila ngrihet. Po, ose thjesht që kanë interesim vinë dhe dëgjojnë. Po është mbasi i përzgjedhim edhe folësit shumë provokativ, saqë edhe ata që vinë vetëm për dëgjuar dhe për ta pirë një gotë verë, dikur e marrin fjallën dhe diskutojnë diçka, që është shumë mirë, sepse ndonjëherë, ndonjë person, si që është për shembull në postin e ministrit, mund të marrë ndonjë rekomandim për një qytetari që është, po e them prap, artist, sepse ka të bëj, do të thotë që nuk ka të bëj as pak me politikën, po thjesht që e ka një rekomandim që vlen. Kështu që kjo është shumë një gjë e mirë për shoqërinë, edhe për atë arsye vazhdojmë të organizojmë sallonet. Po, si kanë shkuar deri tani, tha që janë 3 vite që organizojnë. A keni pasur vështirësi për profesionist t'i takoni, t'i ftoni, t'ua konfirmojnë ardhjet? Sigurisht se në fillim ka qenë vështirë. Ka qenë vështirë për arsye se edhe nuk janë njohur shumë, nuk kemi pasur ndoshta shumë njohuri se kush mund të jetë njës shumë i mirë ja asaj teme. Ndërsa tash me kalimin e viteve dhe me fitimin e përvojës, jo vetëm për sallone, po edhe për aktivitete tjera kur i kemi, me njëherë, ndoshta shkaku i salloneve, me njëherë e dim se cili person është kompetent për të folë për cilën temë. Kështu që është e letë të gjenden këta persona, sepse do të kemi shumë persona që ja vlen të flasin, por nga njëherë edhe nuk janë shpesh në media ose nuk janë të njohur. Kështu që ne mundohemi t'i ftojmë edhe personat e ri që mendojmë që kanë çfarë të thonë, dhe ata vinë në panel dhe flasin, diskutojnë lidhje me temat që i përzgjedhim. Po, thashë që temat janë të ndryshme të cilat diskutoni edhe për barazit gjinore, keni diskutuar ditë më parë, do thot i përsilni edhe datat të cilat shënohen. Tash kemi të drejtat e njeriut me 10 të këti muaj, me siguri do ta organizoni jamë që vjen një salon të tillë me këtë temë. Deri tani jemi mundu gjithmonë që nëse nuk ka qenë tim aktuale, diçka që ka ndodhë, për shembull dje e që ne kemi bërë sallon sot, atëherë jemi mundu që ti përcjellim fushatat ose do të thotë ditët ndërkombëtare që shënohen në botë. Javën e kaluar kemi pas për rolet gjinore në shkolla, që ka qenë pjesë e 16 ditëve të aktivizmit, e kemi organizuar bashkë me UN Women. Ndërsa për datën 10 është e vërtet që kemi mund të organizojmë diçka për të drejtat e njeriut, mi po deri në fakt e kemi rezervu prej shtatorit e kemi ditë që kemi me organizu me 15 vjetor, edhe do tjetë një temë shumë interesante, ju lajmërojmë ndërko, edhe e bëjmë edhe ngjarje në Facebook, edhe mund të na ndiqni edhe e shihni se cila temë do tjetë, po do tjetë një fals nga që është profesor në SBA, është Shinasi Rama, edhe ai do të vjen me një temë të re për ne në Kosovë, edhe do tjetë shumë interesante. Jemi shumë të lumtur për këtë sallon që do të ndodhë. Po, gjithsesi, e kene, do të temat e rezervuara, planifikimin e bëni kome parë, apo aty për aty, apo ndo një herë dhe ju përshtate një situatë aktuale? Ne kemi gjithmonë një listë që e kemi si rezervë, vedim që këto do t'jenë salonet. Po, ndërko mund, si që thashe dhe ma herët, mund të ndodhë diçka, që pastaj e i lëvizim datat, po gjithmonë është mirë me pas një plan, edhe me ditë, do të qka kemi pas të muaj. Se me ndonë se janë të rëndësishme salonet e organizuara dhe kë mënyrë e debatit në këto salonet?
se kjo është, kjo veç është vërtetu që deri më tani shumë pak kemi hasë në kulturë të debatit, në kulturë të dëgjuarit tjetrit, të fjalës tjetrit, edhe me sallone mundohemi që të ndikojmë në përmirësimin e kësaj kulture debatit, në përmirësimin e kulturës diskutimit. Mundohemi pashtu edhe të ndikojmë në vendimarrje, kështu që janë shumë të rëndësishme, sepse me anë të salloneve mundohemi me përmirësu jetën e qytetarëve. Dhe deri tani po vrejhet se diçka hap pas hapi po arrihet, rezultatin final nuk e kemi arrit, është vështirë të arrihet, për atë arsye sallonet edhe kanë me vazhdu. Cili është synimi i rezultatit final? Synimi është që synimi është kur pala që ne eftojmë si pro temës dhe pala që ne eftojmë si kundër temës të pajtohen me një qëllim të përbashkët. Edhe kur të arrihet kjo, kur të arrihet kjo jo vetëm me një sallon, po kur të arrihet me gjitha sallonet, kur ta kemi të gjithë një synim më të mirë, jo të mendojmë për interes personal, por për interes publik, atëherë do t'jetë një rezultatin ndoshta përfundimtar, unë po them. Shpresojmë të arrini, edhe pse është shumë vështirë të bëni një gjë të tillë. A keni bashkëpunim me institucionet e tilla rajonale të cilat janë? Si shihni, si funksionojnë ato? Kemi bashkëpunim edhe me organizatat rajonale. Pjesëmarrës prej organizatave rajonale kemi pas edhe në përsallonet tona. Dhe edhe atyre ju pëlqen kjo ide, nuk është diçka, për shembull sallonet nuk organizohen edhe në Shkup, edhe pse shoqëria civile dhe Maqedona se organizojnë diskutime të tilla, por jo sallonet. Njëjtë edhe në Shqipëri organizohen debate, diskutime, por jo siç janë sallonet e së martës, që janë iniciativë krejtësisht unike e jona. Por vrejhet, edhe në rajon jemi, edhe pse nga njëherë me disa statistika jemi ose shumë më keq, ose diku afër, për nga ana e diskutimit jemi njëjtë, sa kemi arritur ta vërejmë. Po, tha që qëllimi është ta mësojmë tjetrin të dëgjoj, dhe së debatu, si sa ne kemi këtë kulturën, sa kemi hyrë në këtë kulturë, se shojmë edhe debate televizive, nuk kemi edhe atë shmije, nuk kemi respekt për tjetrin, për ta dëgjuar deri në fund mendimin. Ashtu është, nuk, është e vërtet që nuk, ende nuk e kemi atë, nuk e kemi të formuar krejtësisht kulturën e debatimit të mirëfillt. Mirë po, sallonet njihen që janë debate shumë të diskutime shumë të relaksuara, edhe njerëz pjesëmarrësit vinë të relaksuar për të pirë një kafe, një gotë verë, edhe për ta dëgjuar tjetrin çfarë ka të thotë, edhe për të mos u friksuar që ta shprehë edhe vetë mendimin e tij apo saj. Kështu që kjo është një hap shumë i mirë. Edhe kështu do të thotë, për këtë gjë njihen sallonet tona dhe për këtë gjë ka gjithmonë interesim për sallonet. Mirdian, jemi në fund të bisedës, me çfarë mesazhi do ta përfundoje këtë bisedë? Unë vetëm do t'ju ftoj a juve, Mirjeta, edhe pjesëmarrës, edhe shikuesve që po na ndjekin, që sallonet janë çdo të martë prej orës 17 deri në orën 19. Në Union Cafe, edhe janë të hapura për të gjitha ata që kanë interesim. Mund ta shohin në faqen tonë, Democracy for Development, ku ne për ata që nuk janë në listën ku i dërgojmë emailat, ne e vendosim ngjarjen Facebook, edhe aty mund t'i ndjekin sallonet tona edhe aktivitetet tjera tona, të cilat janë të shumta. Faleminderit shumë që ishe pjesë e bisedës sonë. Faleminderit për juve. Jemi rikthyer në studio, është koha tani për Mysafirin e Radhës. Ju kemi paralajmëruar që të ftuarin e radhës kemi zotrin Xhavit Nolani, dizajnator çantash, por tashmë edhe të disa aksesorëve kopë të fundit. Por për cilët aksesor do të diskutojmë në vazhdim. Mirëserdhet, Xhavit, mirëmbrëma. Kohë që nuk kemi takuar, do të thot në intervista, do doja të di çfarë je duke bërë kohëve të fundit. Kohëve të fundit ka qenë me vërtetë një
një akcion, me qujtë ashtu në këtë punën të cilën e bojmë, po qka ka qenë mas e vleshme dhe interesante që kemi depërtu mi të i kalu kufit e Kosovës që të punojmë për një produkcion serial filmik, pon. I cili është i Netflixit, pon. Ku do të quhet Clash of the Vampires, cili do të shfaqet në 2017 dhe regjisseri ka kërku që një pjesë të aksesorëve që ti dizajnoj unë edhe të realizoj bashkë për qatë serial. Po, e besoj që dhe fotot janë gati, do të shohim se për çfarë aksesor, bëhet fjalë për disa unaza, do të thotë unazën e parë si duket e keni bërë si gratën, e keni edhe njërin prej modeleve në dorë. Po. Besoj që kam mira, du të fokusaj dhe ta shenë në shtamë për sa okay. Fërmi. Kështu, pjesa përbërës ose kryesore ati serialit janë unazat, po. Me thonë janë dikun nën të unoza edhe me ato unoza këta vampirat e morin një super fuqi po. Ku ata mundën të ecin ditën dhe t'i kryin disa akcionet të tyne pse, super unoza po, super unoza po, po qka është ma e mira që ai dizajni i unozës është aq i veçant që me të vërtet mundeni me hulumtu, ka dëni në për web, në për internet, nuk mund të gjindet diçka e ngjajshme. Nuk është plagjia, do thot, nuk është kopje jo, nuk ka asnjëherë kopje, sepse unë e kom punu në bazë të skenarit, të cilën ma ka dërgu regjisseri. Edhe dhe si pastaj, erdhen kontakt, është një, të thatë që është regjisori Amerikan, i Chicago's, po. Po, kusht të ka propozuar ty? Është interesant që në atë serial është një aktor i Kosovës, po. Shqiptar, Edi Mehana, i cili do tjetë për protagonistave kryesor aty. Edhe ai, do me thonë, vazhdimisht ka bo publikime të punimeve të mija dhe i kom rënë syë ati regjiserit, ku i cili me njëherë ka dëshiru që unë të jem pjesë e këti projektit i cili do të mbahat atje në Amerikë. Po, dhe shumë mirë të përgëzoj pra urime. Cila do t'jen të mirat e tjera, do të hapët rruga që ta bësh edhe importin e çantave me që një dhe prodhua si çantave në Kosovë? Po rruga si rrugë është e hapne, sepse që sa po dje mora një porosi për Gjermani vetëm për kuleta, portofolio. Po. Një model i cili është ka porositet vetëm për Gjermani që të punohet. Edhe Gjavi Beksi është shumë interesant, nuk po mundën kur qysh me izolu, pizhin rrugën e vetë e mi te i kalu kufit. Mirë shumë. Po kjo me Amerikë është vetëm një shtesë, edhe shpresoj që me punën të cilën përbojna për Amerikë, na kthehet me një sukses të madhë. Po, jo vetëm sikur mu, si dizajner ose sikur po, brendi si në shqiptarve, po edhe si vendin Kosovë. Si Kosovë, po. A e ke pas pështirë të bësh një dizajn të tilë, nëllën edhe pak të kunoasave, po, që është një projekt interesant dhe i veçan? Sa so, kutë ka marë? Nuk shafon që ka qenë e fështirë, sepse diçka kur të donë me të vërtet, atë nuk mundet me të shkaktu vështërsi. Po. Po, ka qenë ideja vazhdimisht që tjetë një unaz, e cila tjetë një pike fort ati personit. Se vazhdimisht jemi mësu që veshat e jetë, këpucat, ora, gjaketa, as diçka. Unë jam fokusu unaza, dhe me thonë. Edhe unaza ka dalë edhe ma mirë se që e kumë para mendu. Apo i kërkujt me shkujt e Kosovës unaza dhe tila? Po mi kërkujt vetëm nga njerë dhe po janë disa kërkesa që sharake, sepse i kanë do idejat veta, po une nuk punoj me idejat i të tërkujnë, apo vetëm ato që ka afrojone. Gjendë të dashën në tregun të onë unazat, a? Jo, këto unaza vetëm me porosi. Të nualim të këqonë, ta të kemi njërën prej Gjavi Beks këto po. Në tavullin, edhe si pojtë së puna me qantat, so ne po vazhdojmë të ti duam në fakt t'i vlerësojmë njërën prej aksesorëve që konsiderohet kryesori. Po shiko, Gjavi Beks e ka një histori të vetën, gjatë, se si kur brend ka fillu në 2012, po është dhe një përvoje e punës familjare të cilën e kemi bërë 35 vitet e fundit. Ky model është i koleksionit Vjeshdimër, 2015-2016, i cili është i kombinu me dy materiale, edhe është modeli parë, dhe me thonë të cilën e kom dizajnu dhe realizu. Sepse tash do të del bashkë pikrisht kjo model në 5 ngjyrat e tjera, edhe është modeli komplikum, po me të vërtet
atë që shkam pëlqejet, kur e kum publiku, sa që tanë ku anë jam kam shkrujnë kur do të del, kur do të del, kur do të del. Edhe për para ka qenë pak problem, sepse është dashmi dizajnu për shumë 10-20 modele, edhe vetëm një për me marë atë shqitjen. Tash atë problem nuk pe kam, sepse nëse e marëm një mesatare, dikun pej 10 modeleve të dizajnuara, 7 ose 8 gjithqysh do të pëlqejnë. Do të shqitën. Idit e qantave janë të gjitha të jujat, apo i përcjellni edhe brendet botërore? Kështu, brendet botërore pak i përcjelli, trendet i përcjelli, po brendet si brendet pak i përcjelli, sepse pak më largojnë për inspirimit. Unë e Fashion TV në asë njëherë nuk e shikaj. Sepse ajo vetë dhe ti ju të imponon që diçka ti të mersh, të kopjojsh, idejat e tjetër kujna. Ma shumë kom qef diqysh vetë me inspiru, vetë me ardhë, me dizajnu, me skicu dhe pas taj ta realizaj. Soj pëjopim rëndësi qantës, nuk janë vëtëm femrat e cilat bajnë qantë, por edhe meshkujt janë ata që pa qitë për mos t'ingarkuar gjepat, duhet të taki një qantë për... Po të këni femrat mjaft janë informu rrëth bartjes e qantave, mirëbajtjes e sajna, trendeve, stileve, ku, qka, cilën situatë. Po është edhe shumë interesant që edhe moshkët janë shumë duke i bartë, normal deri me tani i kam bartë vetëm ato me një anë, po tash ka dalën modelet e ndryshme të moshkëve, e posa qërish në Vëgjavi Beks, në vjesht dimër tash komplet është koleksioni i lëkurës i qantave të moshkëve, prej matë voglav deri matë mdoja, në stilet e ndryshme, dhe edhe ata pi japi rëndësi mjaftë, sepse po kanë teloshe, pëse telefonat kanë dollë matë mdoj, qelsat, kuletat, e këtu, në mishë në sende, plus edhe këta moshkët e cilet janë metroseksual, të cilet kanë qëfë mu kujdes për vetë vetën, po kanë jo parfumin, jo për buzë. Shumë gjona. Shumë gjona. Ju ka rritë kërkesat me shkujve, si duket konkurencin e të nëmë. Mirëgjave, këthemi të ngjyra, e zeza e dim që është ngjyrë e standartë dhe gjitha stinave. Po, ngjyrat e tjera, cila do t'jenë, a do t'patitë të jetë e kombinuar qanta me këpucët dhe me kuletin apo portofolin me nëmë? Po, kështu, nëse flasëm për trendet e vjesht dimër, 2015-2016, kësha thonë që qantat si qantat jënë në format e ndryshme vintage trendet. Nëse kemi fjanë për trendet, nëse flasëm. Në format e ndryshme. Jënë të mdoja, të vogla. Jënë të mdoja, të vogla, format e ndryshme, format e zakonshme dhe të pazakonshme. Ato ma, që me thoma kryesore t'i cekim, jënë qantat pe i leshit, për shambull, kemi qanta me shkrimet të emrave, kemi qanta me materialet zvaranikot, klasicizmi kur nuk del, me thonë qantat të krahot dhe të rypit. Është interesant shumë që një trend ka hy që qantat, femrat për i bojnë qantat ashtë në ryp. Edhe ka një laramani, do me thonë, e trendeve të ashtë vetëm personi ku e gjenë vetën. Po, dhe thash që ka qenë trend për para, që gjithse si këpucët me qantën të kombinohën, e po ashtë dhe portofolit të jetë nëse do t'i jeti njëta, apo jo kulita, në enda saj. Po, se harova dhe me cekë, si vjetë është trend interesant, ngjyra e qantës, e këpucëve, e veshjes, që të jetë një ngjyrë, është njëra për i trendeve, du me thonë nuk gabon, nësë është qanta e gjelbërt, këpucat e gjelbërta, fustoni i gjelbërt, komplet e gjelbërt, është, du me thonë, një përshtatje, është si trend ka hi, si vjetë. Nuk gabojmë, do të thosë, ndë njerë, pojmë, jemi i bërë si plaka, se zakonisht ato pak ma vjetra, kanë qenë ashtu të më zonja. Nuk ka rezik, nuk do të gabojmë. Të regujon, sa është i furnizuar me gjana fashion, gjana të fashion, sa mund t'i gjemi edhe të kënej, se mundësin e porosis online e kemi tashmë shumë klip. Të regujon është të regu, e kësha qytë pak ma te për gjungëll, sepse me të vërtet qantë kvalitet është fështirë të gjindet, përshka këtë importit të Kinës, e kërkoj fale kinesve, edhe gjende sociale, qmimeve shumë të ullëta të qantave, të cilat jënë të punuare pa kur far stilje dhe kur far meraku, ku në bas një avë dite, do me thonë, me njëherë vjen prishja, edhe bota femnore, ato jenë informuta, shpudin që ka pëdojnë, po është keqë që nuk pëjo afrot një qantë kvalitet.
E prandaj po duhet mu me bo një zgjidhje, do më thonë. Andaj këndej. Po, andaj këndej. Mm-hmm. Po prandaj në Javi Bex ne kemi mendu gjatë, jo që ta përmirësojnë kualitetin, po të jemi më të avancuar edhe në design, sepse kualiteti si kualitet vazhdimisht ka qenë në Javi Bex, ku ka ekzistu gjithmonë 6 muaj ditë garancioni, po tash edhe kemi kalu edhe në Lëkurë, ku me do vërtet me brendet botnore, ndoshta Javi Bex e ndonë vetëm një vijë, në design dhe kualitet. Mirë, shumë shijen, apo kemi shijen, femrat e di që kam më shumë shije, por me shkujtë sa po din të përzgjidhin një qëndë? A duhet të jetë gjësësi vetëm qëfar të bëhet, qëfar është trendi, apo duhet të jetë e rehashme ku mund të palosë është gjërat e nevojshme? Po nëse e kom fjallin të për të mashkujt e kanë standard, telefonin, portofolion, edhe dokumentat, diçka. Nuk kom mujtë me vrejtë shumë, që kanë, do me thonë, zgjedhje të qantës me stilin e veshjes të cilët e bënë. Po një qantë me krejt veshjet, do me thonë. Për mua është aja gabim. Sepse edhe qantat e moshkëve, ato klasifikohen me qëfar veshje, do me thonë, nuk shkën qanta sportive me veshje elegante, për shembull. Unë personalisht i barti dikun 8 lloj qanta, sepse i përkushtoj, do me thonë, ose ja përshtati veshjes të cilën do ta barti. Pra ndaj, tek një endemi këtu pak mbrapa, sepse nuk kemi mujt me deportu ose me informu moshkujt që njëti modeli qantës nuk bartët gjithmonë me të njëtën. Në të gjitha rastet. Në të gjitha rastet dhe me të gjitha veshjet. Të voglat në nësqetull janë akoma trendi edhe këtë sezon dhe sezonin ashme, saj përket me shpive? Nësi e kom qantën me këtë, është trendi dhe është në sezon, po. Edhe për femrat. Po edhe për femrat, që për shambu kjo qantë është e Lëkurës, dhe unë e pak unë bush, pak si tepër, është gabim, dhe me thonë. Du të jetë me palosu. Po, sepse është edhe, dhe me thonë, trashtin e ka shumë dvogël, komplet Lëkurë, dhe tashën e mas shumë të preferoj një mashkull që ta bartë. Një lajtë të tjilë. Pak shtirë mundeni me harru dikon. Edhe një obligim për me majtën se ku e lash kuletën. Mirë Gjavi, nëse kje dhe qka për të thënë, nështë ta për fund, për shikuesit tonë, a kemi harruar të flasim qka për trenin dhe qantën? Jo, asgjë nuk kom qka me shtu, po ma mërë me... A janë sinime të juja edhe tre gjët e tjera përveç Amerikës, New Yorkut për aksesor? Po, jemi, si që të i ka dhe për Gjermani, dhe me thëmë, aty, tash që kom qenë në Bosnë, aty është një interes në Sarajevë, dhe me thëmë, është BBI, është një kompleks shumë i madhë, shumë i mirë në qendrët e Sarajevës, edhe aty është një interesim që të hynë Javi Bexi, interesant atje Boshnjakët, shumë janë të interesun për shkak që jam i lindu në Zenic, që me më përvecu për veti, me më bo, po... A dhe me të përkra një farë mënyrë është një gjaj e mirë. Po, por kur qysh nuk po më i më bindë me lëshu Kosovën. Më sëllëshava. Më sëllëshon, atë duhe gjithë sësi. Falënderit shumë, Gjave, dhe për intervistën e sëmë të me dhe të shiroj punë të mbarë dhe suksisën. Falënderit edhe jua. Të ndërruar shikues, do të shohim një material tjetër që ka të bëj pra me flasin qytetarit, ka realizuar apetarja dhe janë disa mendimet të tyre, nëse dëshirojnë të kenë një vend të punas apo qytet të dekoruar. Kështu që mendimet kanë qenë të ndryshme, disa i kanë dashur që të dyja e disa i kanë përzgjedhur në mes të dyja vetëm njërën.